Pas pothuajse një muaj kërkimesh intensive dhe pa ndërprerje, trupi i pajetë i 30 vjeçarit Jurgen Karaj u gjet mëngjesin e së shtunës në liqenin e Ulzës, pranë fshatit Urak. 30 vjeçari kishte rezultuar i zhdukur që prej 10 janarit pas makina Audi me targa angleze, ku ai udhëtonte si pasagjer, drejtohej nga shoku i tij 24 vjeçar Andi Losha dhe humbi kontrollin duke rënë në prrua. Andi Losha mbijetoi me lëndime të lehta, por për fatin e 30 vjeçarit nuk kishte informacion për më shumë se 3 javë. Operacioni i kërkim shpëtimit mobilizoi 82 efektivë të forcave të armatosura të Shqipërisë, policinë e Burrelit, forcat e sigurisë Kosovës, si dhe u përdorën dron nënujor për të lokalizuar trupin e humbur. Pas nxjerrjes nga uji, trupi i Karajt u konfirmua nga familjarët dhe më pas u transportua në morg për kryerjen e ekspertizës mjeko-ligjore dhe procedurat hetimore të nevojshme. Hetimet tregojnë se drejtuesi i mjetit, Andi Losha, ishte nën efektin e alkoolit gjatë aksidentit, një vepër penale për të cilën më pas u arrestua. Pas rrëzimit të makinës, Losha la mikun e tij të plagosur në ujërat e përroit dhe njoftoi autoritetet vetëm pas disa orësh.